Moti do të tërbohet bashkia Vlorës del me njoftimin e rëndësishëm për qytetarët. Si pas parashikimeve nga meteorologët, Moti pritet të përkeqësohet në orët në vazhdim. Bashkia Vlorës i ka bërë apel qytetarëve të saj të shmangin lëvizjet e panevojshme me automjet në akset problematike si dhe parkimin automjeteve në to. Në njoftim thuhet se rreshjet e shiut do të intensifikohen në vazhdim dhe do të shoqërohen me stuhi të forta. Bashkia Vlorë, të nderuar qytetar, parashikimet e meteorologëve paralajmërojnë mot të përkeqësuar. Rreshjet e shiut do të intensifikohen në vazhdim të shoqëruara me stuhi të forta. Për këtë arsye do t'u luteshim të shmangni lëvizjet e panevojshme me automjetet në akset problematike si dhe parkimin automjeteve në to. Paralajmërimet e meteorologëve për fortuna kërkojnë të jemi të kujdesshëm. Për çdo nevojë urgjente kontaktoni me shërbimet publike të bashkisë dhe ujësjellës kanalizimi. Kujdesuni për veten dhe familjet tuaja.